Prandaj, për sa i përket të mendimi lirë emancipimit, se tani në rrjetet sociale ka ndodhur sa kështu gjëra që ja vlen të diskutohen mes ne femrash. Fifi ka bërë një deklaratë dhe ka thënë që sa do doja, dhe më thënë që partneri vet të ishte personi parë me cilin do kishte pas marrëdhënie. Jacqueline ka reaguar duke thënë që më duket e neveritshme si deklaratë, sepse vajzat i mëson keq për të ruajtur vetëm për një person, për një njeri, dhe nuk i duke e drejtë, dhe pastaj ka pas shumë njerëz që kanë reaguar për këtë deklaratë. Një prej tyre ka qenë Dalina, që ka thënë s'ka asgjë të keq, se në fund ditës ajo kështu është një formë për të shprehur dashurinë. Dhe pas e Jacqueline nuk e ka lënë me kaq dhe ka thënë që virgjëria nuk ekziston, sepse nuk ekziston. Dhe nuk përcillet mesazhi duhur. Unë mendoj që liria, njeriu i ka vënë lirisë kufizime. Unë fizikisht jam e lirë t'ju vras juve këtu të katërtave, por nuk e bëj, sepse unë do kem pasoja dhe, kështu që shoqërisht që të ekzistojnë. Apo se këtë arsye në gjithë gjërat e tjera. Përpos arsye, se ti vërtet do që kam ardhur këtu sot të tregoj sa e mençur jam unë dhe sa mirë më kanë edukuar mua prindërit e mi që të bëj dallimin midis të mirës dhe të keqes. Jo, jo, po flasim për parimin. Çka ka thënë tamam se ka thënë për hedhur. Nuk ruajmë dot diçka që nuk ekziston, prandaj Fifi, Dalina, Katerina, çdo grua që mendon veten si objekt, mjaft rritet stigmën dhe standardet e dy fishta dhe mjaft kontribuat në burgosjen e vajzave dhe grave. Sigurisht, nuk e kam dëgjuar ndonjë burr që thotë unë dua, më vjen keq që nuk e ruajta veten për ty. Më vjen keq që ti nuk ishe para për mua. Falendoj që futi njëra ty emrin që e shoh vetë si objekt se më vjen keq që që e ti si është puna e këtyre debateve Zhaku. Debatet e shikoj, ti si është puna e Zhaku për debatet se un ty të po të lutem ta mbaroj po ta mbaroj atë. Jo, ta mbaroj atë që po thoja për lirin. Po thoja që kjo liria ka fizikisht jam e lirë t'ju vras juve, po nuk ju vras sepse jetojmë në një shoqëri, shoqëria ka rregulla dhe veprimet e mia kanë pasoja. Pra, veprimi im ka pasojë sepse un dëmtoj lirinë tuaj. Pra, për këtë arsye përpos përmbajtjes apo botës së brendshme që un mund të kem, edukimin që un kam marrë nga prindërit e mi, dallimin nga e mira nga e keqja, un në shoqëri zbatoj disa rregulla sepse veprimet e mia cënojnë të tjerët dhe un kam pasoja. E njëjta gjë ndodh edhe me fjalën. Dhe gjithashtu un mendoj që duhet bëjmë edhe një dallim midis publikës dhe privates. Unë në jetën time private mund të shprehem edhe në disa mënyra të cilat jeta publike nuk mi lejon sepse në jetën publike kam edhe një përgjegjësi dhe mendoj pak atë që them sepse do jap edhe një mesazh. Dhe kur e shoh që shoqëria është kaq e polarizuar dhe ka një kakofoni kaq të madhe midis vlerave dhe antivlerave, nëse ne duam që të jetojmë në një shoqëri të shëndetshme, duhet mbajmë edhe pak përgjegjësi për këto fjalë që themi. Edhe ti shëndrojmë deri në fund tur e fjalëve. Po, ti thua që se ekziston virgjëria. Virgjëria është një term, nuk është thënë patjetër që të kapet si pjesë trupore e një njeriu. Virgjëria si fjalë përdoret edhe për femrat dhe për meshkujt në momentin kur kryen marrëdhënie për herë të parë. Unë nuk e kam dëgjuar ndonjëherë ndonjë djalë që thotë unë jam i virgjër. Jo, jo, e përdoret edhe patjetër. Po, patjetër ti ke është detrati dhe në një ditë 18 vjeç që ke dhe me rregull, fjala e virgjër përdoret edhe një herë. Është tjetër që është kthyer, ajo është tjetër, tabuja është ndonjëherë që një burr të ketë problem virgjëria e femrës, dakor. Nuk di që një burr të mitizoj virgjërinë e vet. Unë nuk di që ne gratë kur shkojmë e martohemi ti themi burrave ti ai je i virgjër, se nëse nuk je i virgjër unë nuk të marr se familja ime nuk do. Prandaj po flasim për standarde të dy fishta. Tabu, ku gruaja normal. Është objekt po dhe jo do bëjë çfarë do partneri dhe burri mund të bëjë çdo dojmë atë. Ajo që mua më vjen kesh është që vajzat e gra janë shumë më patriarkale se sa burrat dhe mundohen që ti thon po partnerit të tyre për të marrë atë dashurinë e munguar dhe për ti duke i thënë jo vetes. Dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme të themi është marrëdhënie hym të dashuruar, plot me dashuri për veten dhe nuk presim që ai personi tjetër të jetë mik, të jetë dashnor, të jetë baba, të jetë prind, të jetë mbështetës, na siguroj anë monetare, pra ky njeri nuk është kaq magjik, nuk mund ta japi çdo gjë. Kur ne hym plot me dashuri për veten dhe me dashuri që kemi marrë nga të tjerët në një marrëdhënie, nuk pretendojmë që çdo gjë ta japi ai personi tjetër. Ne zgjedhim të rrimë atë personin tjetër në një marrëdhënie harmonike dhe jo toksike. Për mendimin tim, ajo deklaratë është toksike. Po ky është vetëm mendimi im se si e vlerësoj unë dashurinë dorë se për qën... disa deklarojnë që unë nuk kam dashuruar kurrë, po kjo është tjetër. Nuk është që tani ideja ne kemi ftuar dhe Fifin për të qenë tamam në këtë gjë, më që diskutoj, por ajo s'ka pranuar. Do edhe mua. Jo, nuk ka pranuar, okay. Jo, nuk ka, s'është, dhe prandaj për këtë arsye je ti dhe Dalina që ka bërë një farë, domethënë, reagimi kundrejt kësaj gjëje. Un personalisht them që por thjesht mendoj që Zhaku ka një lloj gjuhë të vetën, që ka të vetën që un nuk jam shumë dakord. Secili ka, domethënë, edhe un jam e lirë në mënyrën time,
Edhe kjo është e lirë në mënyrën e vet. Në momentin që u fola për Fifin, ajo ishte për te çdo lloj gjëje, ishte për te liçë sumura fare me Zhakun, sepse ishte një shkrim i Ana Berit ku realisht Zhaku ishte një ndër kishte edhe 20 komente poshtë dhe me fenomenin, mua më erdhi një shaka nga Big Brother. Dhe gjithë filloi me shaka dhe ishte një ironi shumë e hollë dhe ne i bëmë se ka qeshur, ë? Që the cila pjesë? Fillova, jo, fillova për, thash mos u merri me Fifin, sa i pam te Big Brother ç'bën te programitin, kupton? Kështu që filloi nga humori që mos u merri me këtë gjë dhe ka thënë për çe vet ajo, dua ta ruaj për ty, ka ardhur kështu nga shpirti, kështu e ka menduar. Tash ajo vet tha që si kishte fare për seksin, madje kundërshtoi dhe deklaratën time, tha që unë kisha që dua ta ruaj atë si i marr. Ajo çka ka mund, domethënë se neve jemi goca, da quajmë bobe, kështu që s'ka problem. Po, er pas erë retorika që përdoret, edhe unë siç e thash herë kaluar, duhet ta ul zërin sepse bërtas. Edhe Zhaku, do të vetën, do njëherë është... Edhe ajo, si që është teprimi i personi që e thotë, është teprimi i mënyrës e si reagonë, se besoj që mbaj mund të tek një emision tjetër, ishte Iva Tiçi që tha që do shta e fjallës duhet përdorur, në këtë rast ti te kjo deklarata ke thënë Dalina si objekt, dhe ti mjef shumë mirë dhe di që unë nuk e shoh vetën jo, si objekt, unë, nuk, se s'ka si ta shoh si objekt. Unë të shkrova ty dhe shkrova dhe një personaj tjetër, sepse ishin të gjitha deklarata të ardhura me njerë, në bas deklaratës që unë bëra në Instagramin ti, veshur me një peshqire sa po dal nga dushi. Dhe sigurisht po, ju futa të gjithëve në një grup. Po jo ti mund ta fusësh tjetër. Pa etiketuar. Po prapo jo jo jo, ti dikoj dhe vë emrin dhe unë jo pas Katerinën deklaratat prezantuese është. Deklaratë. Jo, njoh shumë mirë se njoh në kuptimin lidhje me mua, se çfarë lidhje kam unë me objektin dhe çfarë lidhje marrëdhënie kam unë me meshkun dhe si e shoh veten në raport me Katerinën apo me Fifin apo me tjetër. Dalina, unë nuk flas për personat në jetën e tyre individuale dhe personale, sepse unë nuk e di çfarë bënti në jetën personale. Unë flas për deklaratën që ti jep, nuk merrem me personat, me individë. Po prapo, deklarata ime nuk ishte emri këtij shpirti. Deklarata jote vë emra dhe i vendos në një raport të njëjtë para punës. Instagrami jot isha unë aty tago Dalina dhe nëse nuk do kishte qenë vetëm për mua, sa bëra unë ato komente. Po ti u përgjigjet komenteve. Po se fole, po shkoj te ti dhe u të njoh ty patjetër që u përgjigjet komenteve. Do të thotë që ata atare... që i përgjigjen komenteve në shpirt se do kisha shënuar që ti po bën avokatën e djallit. Tani pa ishte diskutim tjetër. A atëre më fal, avokata e djallit është tjetër. Atë diskutime të tjera. Atë se tematikat e diskutimeve kush i vendos që është një diskutim tjetër apo një tjetër. Po sepse është e qartë, është fakt kur është diskutim tjetër. Po tematika ishte po e njëjta. Prandaj ka një lloj moderimi. Po pra, normale, nuk është vendosur ajo. Ti kupton që ke kaluar duke folur për Luginën, ke kaluar tek piano dhe ka ndruar tema diskutimi, nuk është vendosje. Është thjesht tema diskutimi. Po unë do të thash në momentin që ju çoni gjithkohë. Fifi, se për mua Fifi nuk është shqetësimi këtu. Fifi ka qenë shqetësim te korona që tha atëra i bëjmë koncerte për koronën, ai ishte shqetësim, ai ishte rrezik, ai ishte rrezikoptar. Edhe aty, edhe aty reagova. Fifi që thotë dua ta ruaj veten, kështu e ka qenë vetë kështu e mendon ajo. Ore Fifi le t'ia thot në mbrëmjet e veta romantike, le t'i thot partnerit të vet edhe që un fluturoj për ty edhe të marr sipër edhe na dalin ca kran nga dashuria jon. I don't care, ajo është e lirë të bëj çfarë të doj. Unë mendoj që kur je personazh publik dhe kur i ke një hapësirë dhe një audiencë aq të madhe, duhet të kesh një lloj vetdije dhe një lloj respekti dhe një lloj elegance për gjërat që nxjerr nga goja. Për mesazhet që nxjerr, do thua ti reagimi i jot. Çfarë deklarata Fifi, se prapo s'po e kuptoj këtë. Çfarë i bën kjo goca vetreja? Kjo deklaratë. Pra e shef një gocë dhe çfarë se ajo thotë ajo duhet ta ruaj veten dhe ajo goca thotë po mi do s'po e bëj seks po ruaj veten për një. Ti do thua tash logjika e seksit. Se di. Po prapo s'po e kuptoj. Do them që njerëzit nuk kanë produkte, objekte, nuk ruhen në për sirtare. Njerëzit jetojnë për ta shijuar jetën, për ta gëzuar atë, për ta celebruar atë, dhe është mirë që mos të marim shëmbuj edhe mos ta jetojmë jetën tonë si që duan të tjerë, po si që duam ne. Dhe kjo bëhet vetëm kur ne japim shëmbuj të mirë, jo kur japim shëmbuj të deformuar. Mirë, kryesisht tani një gjë nuk e kupton këtë. Vetëm një moment. Jo më thua, nuk është kaq kollaj kjo deklaratë se ne nuk jetojmë dot jetën gjithmonë siç duam ne. Do të thënë nuk jetojmë dot jetën siç duam ne asnjëherë. Kupton se edhe neve të dyja ose njerëz të tjerë që flasim, nuk flasim ti nuk futesh debate me gjithë futesh me Fifin, nuk futesh me një tjetër se e ke më të kujdesshme se e ke mikun tënd. Kjo jeta nuk është vërtet. Nuk jetojmë ne jetën gjithmonë siç duam ne siç kollaj. Ajo për mendimin tim nuk ka ndonjë gjë dhe ato vajzat që e dëgjojnë Fifin e kanë bërë seksin gjatë, domethënë nuk është e vërtet, unë nuk kam edhe aq miq në televizion, pikërisht sa nuk jam pjesë e këtij pakti të heshtur kur ne jemi mike me njëra tjetrën dhe nuk flasim me njëra tjetrën. Jam nga ato që flasin edhe më shumë se sa ç'duhet dhe arsye kritikohem gjithmonë, po s'kam ç'a bëj, kjo jam unë. Jo ti shumë mirë që je dhe shumë mirë që je.